Merrushe Jahiut dhe dy fëmijë me jetima. Po. Fshati Strezovc, komuna Preshevës. Ç'i bëj jeton Merrushe? Mirë po jeton, mirë, po. Ç'i jave të shka jam ka vetë shok. Veç të dhomë keni? Ha? Veç të dhomë? Po, veç të dhomë sopa. Keni mund e kush e hiq? Po, kështu ndima, po, po në bimë, ama kështu është video. Që të stako, që të momi? E të gjonit. Rej, pa, rej. Ama që e vete gjoni që kujtë, mishtë, ama në kështu, ama në kënë në irë këtë gjoni. E ku është e gjoni? A që në gongë, gjoni, A të këtë arë të gjithë. A, ma jo më të gjithë. Të të fmi, ka, ka i fërë, a kjetëri. A të njëri, ma i gjithë. Njëri, a gjoni zë me foni, ma me që shtë. Zë dinë me foni, e kjo tjetëri? Ja. Që në besë për i që jeni. Në në, që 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 fje, ka, ma ma. Që e po më një këtë për bërë bërë bërë. Në to, ma kanë marë për shumë. Ma ka marru të rëgjohë, ma. A jeni mirë? A jeni lotë? Da është të për shpi, mi janë bua, qërë është puna? Kur punë është pa dhe në që ishte? Ku ka me bua, që tu ku është kjo? Pa, dhe më dhonë, nëna kam vazhduan, nëna pa të menë gjithë. I këto dhe që. Me. Me vazhdu? E kja, po, se kja, ma, ka mëra vla, kja. Kënë ardhani me ta një sfije në rrushe. Me ta bo tre, komplet. Për e hërë të ko. Ta një moskja zë vlogë, së në gjëmë.